Pra, ai ka shku ka blej një arush në dyqan. Nuk është ashtu, jo, nuk është ashtu. Unë kam thonë, loja e Mirit, se Miri nuk është se ka bën e farë loje të fortë mrena, loja e Mirit, kam thonë, këtë loja e Mirit, vlen për menimin tem, për mu vlen sa një gjest i Mateos që ka bë, e ka shpik bolën, ai gjesti Mateos vlen sa këtë loja e Mirit. Po, Mateo këtu mrena nuk është se ka shpik veç bolën, i ka kallëzu vetën, i ka kallëzu këtë ngjyrat e tij, u kon i sinqert, u kon i artikulum, I e ka kallëzu të gjitha ngjyrat e tij. Ku ka tregu sinqeritet? Jo se nuk e ka tregu, thjesht po të pyes se e përmenda atë fjalë. Ma jep një shembull. Pa fund raste. Ma jep një shembull. Pa fund raste. Sinqeritetin e tij, ma jep. Pa fund raste. Në lidhje me mu kon shumë i sinqert. Në raport me mu. Lidhje me ty? Në raport me mu. Po kjo bjen poshtë sepse ky thot më kanë dalë dajat, e kam puth, ti thu jo se kam puth e s'kan dalë dajat. A e shef që të nazë që të? Jo, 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 jo. Përderisa po është bu që kjo nazë ngesht, ato gjana janë kalu, ato gjana janë superu. Janë superu. Po janë njollë më në biografi po, bigut. Ti veset e tua, gjanat e tua që i ke pas në jetë, veset e tua, gjanat e tua që i ke, që i ke kalu, vështirësitë tua, sot ku je, të kanë bo personin që je, edhe na, vështirësitë tona që i kemi pas në fillim, sot, po flasim për sinqeritet, sinqeritet. Sot na kanë bashku edhe i kemi kalu pra, ato gjana. Nuk ka qenë i sinqert kur ka hy, thuj të vërtetën. Jo, jo, u kanë i sinqert, pra, gjithmonë u kanë i sinqert, ti s'ke qenë i sinqert. Edhe unë jam kanë i sinqert. Jo, po s'munesh se njëri thot jo, tjetri thot po. Rogert. Shpjegoja publikut kush ka qenë jo i sinqert. Rogert, përderisa na i kemi kalu gjitha gjanat sot jemi bashk edhe jemi të lumtur. Edhe sikur ti i ke kalu vese gjanat e tua të këqija një, sot je i lumtur mor burrë. Po pra, jam shumë i lumtur. Po s'po flasim për lumturinë teme, po flasim për sinqeritetin e Mateos ose tanin. Mos kqyr me fut xixa. S'jam tu fut me xixa. Mos kqyr me fut xixa. Po shpjegoja kush ka rrejt, kush s'ka rrejt. Nuk ka rrejt asnjani, kaq. Pra ka, po pse pra keni thënë? Se nuk t'jap llogari ty. Kundërt përgjigjet. Ty llogari unë nuk t'jap. Ah, okay. Kaq. S'do me ja dhanë mu, po s'ma dhe mu, se je pas publikut. S'do me ja dhanë mu, personi më i pra, artikuluar në shtëpi, s'do me ja dhanë mu, s'do me ja dhanë mu. Besoj ti e din që se ky se ka fuqin me fut xixa aty. Fare. Shëndret, më fal, jam tu fol me Rogertin, nuk jam... Jo, po bashkë me se dojmë treshe. Unë po tham ty, s'ki nevoj me i thonë Rogertin mos fut xixa, se ky s'ka qatë fuqi me fut xixa aty. Jo, normal se përderisa i përmend gjana që ka ndodhë në fillim kur jemi fut, kur është fut Mateo mrena, normal që don me fut xixa. Jo, s'ka ma xixa tash me kanë maru. Xixa don me fol ti tash don me po qaru një muhabet që ka ndodhë para 3 muje. Fare! Xixa janë ato. Jam tu fol qa thu ti nga goja, thu sinqert. Bukur, ma jep një. Xixa, çfarë xixa Rogertit e jo? Fare! S'mund t'ia lesh xixave ma, kanë kry xixat. Unë e kuptoj që ti ja ke frikën Rogertit, don me mbrojt Rogertin dhe don me më sulmu mu kot kështu fare, por që tash me ardhë ky më pyet mu, kur është fut Mateo, cili ka gënjy, cili s'ka gënjy, është një gjë që na e kena kalu, e kena superu atë gjë, po kupton? Për me fut xixa. Qysh? Unë që tash në këtë moment e sulmova Rogertin. Jo ti mu më the, mu më the, mos i thuj këtij. Jo, thash, thuj Rogert që ky s'ka fuqi me fut xixa te ju. Jo ti mu më the, the, the pse pi thu mos fut xixa. Po, kur ky s'e ka fuqinë me fut xixa te ju. Po s'e ka fuqinë, normal, po po mundohet, për që po mundohet, po mundohet. Po s'e ka fuqinë, s'ki nevojë as me thonë, nuk e ka, normal, se përderisa na dy jemi hala bashkë, fuqinë s'e ka pas kërkush me fut xixa këtu mrena. Te ju me fut xixa, nuk e ka kërkush, po ky po mundohet, përderisa po kqyr me hap një muhabet para 3 muje që na e kena sqaru, e kena mbyll, e kena kalu se sot ku jena, të gjitha gjanat i kena kalu, gjitha gjithë personat që janë munu me u fut mes, që janë munu me na përça, që janë munu me fut xixa, na i kena kalu.